për të shtatin vit më radh, Birthfest Kosova na jep mundësinë që të bëhemi bashkë me njerëz të mirë, të kemi në duar bira të ftohta e besadhe me çmime të lira dhe natyrisht të shoqërohemi me muzikë kualitative. Të gjitha këto janë të mundshme duke filluar nga nesër brëma për gjithë ju që i doni birat deri më 30 këtij muaji. Do të kemi mundësi të kalojmë kohra të mira për secilin që kanë dëshirë të jenë atje. Gjithatë, do të kemi mundësi të shpalosim detajet për shumë çka për këtë edicion të 7 të Birthfest Kosovës. Dhe për të folur për gjitha këto, në studio kam njërin nga bashkëorganizatorët, Ekrem Tahiri. Mirëseerdhe. Mirëse gjitha. 26 deri më 30 korrik, artist dhe dashamir të birave të gjithë bashkë në parkingun prapa pallatit të rinis. Në këtë çast që po flasim, po më duket se punimet janë duke vazhduar për të mundësuar që gjithçka të jetë gati. Sa jeni afruar te finalja? Në fakt po jemi duke punuar ato çështjet e fundit që kanë bënë sa i përket organizimit dhe kështu që kompanitë pjesëmarrëse prej nesër do të mundë me fillu me i pru edhe birat dhe aparatet e tyre që në mbrëmje gjithçka me kanë gati për mujt me fillu. Sigurisht që gjatë ditës edhe bendet e cilat do të performojnë natën e parë do të vinë do të bëjnë sound check në mënyrë që kur të fillojmë nesër mbrëmje gjithçka të jetë ashtu siç ka qenë edhe shumë vite me radhë pe që kemi filluar me organizuar Birthfestin. E mrekullueshme, kemi vetë se këtu një prapavi, një video të realizuar live stream në edicionin e kaluar nga ana juaj. Është e mrekullueshme se si gjithçka duket, për ata që s'do të mund të vinë në Prishtinë, do të ketë diçka të tillë apo Po, gjithsesi ne kemi filluar që disa vite të kemi edhe live stream. Ky do të jetë viti i tretë që ne do ta bëjmë diçka të tillë, si vjet po shpresojmë që edhe sinjali do të jetë më i mirë me bashkëpunëtorët tonë kujtesën edhe e-connect, të cilët do të na mundsojnë me bë live streamin të gjithë asaj që do të ndodhë në Birthfest. Dhe për dallim prej këtyre pamjeve të cilat po i kemi këtu që kanë qenë në shesën Zahir Bajaziti. Tashmë lokacioni është tjetër, është këtu fqinë me juve në këtë parkingun prapa pallatit të rinis. Një lokacion mendoj më i përshtatshëm se sa i sheshit, sado që ka qenë shumë mirë aty. Këtu po mendojmë që është më i përshtatshëm për neve edhe si organizator për mujt me organizuar më mirë, po edhe për me mujt me kontrollu të gjithë ata që do të futen sepse është një ambient i mbyllur ku gjithë ata që do të vinë sigurisht do të sigurohemi që të jenë edhe të moshës madhore, mbi 18 vjet, po përveç asaj janë adhurues të dashamirë të birrës dhe të muzikës të mirë që kanë ardhur për këtë qëllim në Birthfest, nuk janë vetëm kalimtar të rastit. Është e mrekullueshme fakti që njerëzit do të kontrollohen përpara se të futen në një ngjarje të kësaj natyre dhe që do të kërkohet që dokumentojnë se janë mbi 18 vjet. Është ndoshta nga elementet që e plotësojnë më së miri Birthfestin. Do doja të flasim për muzikën përpara se të flasim për birat, sepse një nga arsyet që njerëzit vinë është muzika dhe ka një listë të tërë të muzikantëve që do të kenë mundësi të dalin atë skenën e madhe Birthfestit, apo shtypin se ndonjë një festival që i shohim kryesisht nga Evropa, por gjithsesi janë të gjitha në Prishtinë. Ti shpalosi pak çfarë ka këto pesnet? Po, si festival, edhe pse emrin e ka Birthfest, unë mendoj që nuk i lënë mangët asgjë një festivalit muzikës, sepse, si që the ti, është sigurisht skena me madhe që bëhet në festivalin në Kosovë, përveç që është skena madhe gigante, ka dhe një zërim shumë profesional, që është e koncerteve të mëdha. Pas taj edhe bendet edhe programet cila dalin performojnë, ne mundohemi të përzgjedhëm duke pas parasysh edhe njerëzit që do të vinë në Birthfest. Dhe ka laramani, ne mendojmë që ka muzikë për gjitha shijet. Sigurisht që si edhe festivalet e muzikës, edhe pse kjo nuk është festivali i muzikës, ne fillojmë prej bendeve më të reja, më të panjohura, duke ju promovuar ato, duke dhënë mundësi me dalë me shijun në një skenë të tillë, edhe me marr hapat e parë në një industri të muzikës që ata dëshirojnë me ndjek. Mirë po, unë përshkoj pak me radhë pse kemi shumë, për i përmendi natën e parë në hapje, është Gjiko i cili për momentin është një ndër artistat më trendi me hitet e tia më të reja në këtë verë, që është përkra nga Birapea dhe ka bot mundun që do tjetë
në natën e hapjes, po pastaj kemi edhe Gambelmania me band që është një kombinim i ri, interesantin i muzikës të kombinume dhe... Specialitet si vjet. Po, po, po. Pastaj kemi natën tjetër do të dominoj ma shumë roku me disa bende, që është Xuxi me band, pas një kohë besoj që do të kemi rasën e pa dhe performancën e tine, sepse një kohë gjatë nuk e kemi pas Xuxin të performancën e Kosovë, po kemi dhe Florenta Brashin, i cili është shumë i dashën edhe se cilin ditë ma shumë është i preferume edhe ne pomarim shumë fjallët mira për këtë program. Kemi dhe tjerë që shtashtë bende matrejat e cila do të promovohen, po ajo që është për mu edhe highlight, se kemi shumë, qdo nate kemi spaku dy bende mjaftë moja, është Kamela Islamaj që vjen nga Shqipëria, është një ndërkëngëtarët e mija matë pëlqyme, dhe jam shumë i lumtur që si vjet e kemi në Birfest. Gjithashtu këtë natë do të jetë edhe Mantor Haziri me Kthjellu, ose ishte antar i grupit Kthjellu me bendin e tij të ri, edhe ai ka po do këngë të reja, po ka dha të këngëve vjetra shumë të njohura dhe disa bende të reja DJ. Minatori prap kthehet pas një kohe gjatë që s'ka qenë, kthehet me performu natën e shtunë. Aty është edhe një artiste e re, pastaj është Arta Kabashi, e cila çdo ditë po bëhet më shumë e pëlqyeshme dhe DJ-të të ndryshëm të cilët do të kujdesen me performancën në fund. Dhe nga Gjermania Zitra kemi edhe Ardan Bjupin, i cili vjen me Dallullin dhe Freaky Boy, këta gjithashtu do të performojnë së bashku. Po kemi një band 3 në fakt, 3 edhe pse janë muzikantë të mëdhaj, 4x4, të cilët e patën promovimin e albumit tynë të parë Albanika para një 3 javë ditësh, që do të jenë do të performojnë natën përmbyllëse dhe testet dy gomblenët, kështu që edhe Dilla do të jetë në natë ku do të përmbush mendojën e gjitha shijet e atyne që do të jenë në Birfest. Kështu që për 5 net me radhë programi artistik është nuk i përmendum të gjithë. Nuk i përmendum të gjithë sepse kisha kujdes që mos më marr shumë kohë mi përmend gjithë, apo ni ftoj gjithë njerëzit që kanë mundësi të vinë sepse është mënyra më e mirë me shumë pak parë e marr këtu. Çmime promocionale të birave, po. Por edhe a janë gratis to birat në lojë? Te Fast Beer Drinker po, po, edhe po. Beer Pong. Po, ne faktikisht... Atëherë nëse jeni të mirë në Beer Pong, sidomos se po dëgjoj se po përhapet si lojë mjaft shumë në Kosovë, Beer Fest. Ka qenë, po, ne kemi fillu para 7 vitesh kemi fillu me lojë, na dhe më pëlqy shumë, me kohë është dash të bëjmë një farë modifikimi në mënyrë që të vazhdoj programi, po të i bëjmë edhe lojnat, kështu që sigurisht që do të kenë lojnat, gjithë ata që dëshirojnë me lujt e kanë mënyrën për mes faqës Facebookut që do të paracitëm, po dhe vetë aty të skena ku është shtandi edhe ku është ekipa modusit që do të mirët me këtë pjesë, po edhe këto birat e cilat shiten, në fakt kanë çmime promovuese, se cila birë shitet me çmim shumë të lirë, duke filluar prej 50 cent, edhe shumica do të jenë 1 euro, ndonjë ashtu këtu birë që është zakonisht shumë e shtrajt me 1 euro gjys. Kështu që çmimet e birave janë shumë të lira dhe unë mendoj që edhe ato që shiten thjesht nuk mund mi përballu se cilit që vjen aty. Po përveç birave, se ka njerëz që nuk pinë bira, ka edhe pije të tjera, langje, ujë, sikurse zakonisht, ka edhe ushqim. Kështu që ne jemi mënuar që të bëjmë një fest ku gjithë njerëzit që vinë aty mos e pas nevojë me dalë, po me shiju programin deri në fund. Kjo është mrekullueshme duke ditur edhe lloj-llojshmërinë e pijeve që do t'i kenë në dispozicion, edhe kësaj herë do të jetë njëjtë. Besoj që kjo s'ka nevojë as të thuhet sepse po, janë në fakt sa i përket birave janë 14 bira pjesëmarrëse, nga cilat janë 3 vendore dhe 11 ndërkombëtare. Këto janë birat më të pëlqyeshme në përgjithësi edhe janë më shumë të prezente në treg, se cila prej tyre ka investuar edhe do të paraqitet në mënyrë interesante, do ta promovojë veten në mënyrën e vet më të mirë. Unë jam të pa çka kanë të ndodhë, që prej shtunës kemi filluar ne me punu në vendosjen e shtandeve edhe të aty në efekteve vizuele që do të bëhen në do të fillojnë që nga nesër. Kështu që në mendoj që do të jetë një periudhë e veçantë përveç kësaj pjesës që tham programi interesant në skenën e madhe e pijeve të lira, edhe kjo pjesa tjetër rreth për çarkë atmosferës që në përgjithësi do të krijohet këto 5 natë të Birfestit. Është e mrekullueshme me shumë pak para të shpenzuara dhe me shumë kujtime të mbledhura, se jam i sigurt që njerëzit që kanë vizituar të paktën një herë Birfestin në 6 edicione të kaluara kanë çfarë kujtojnë nga ato momente të këndshme me siguri, por duke ju thënë se cilit që vjen të kenë kujdes me konsumimin e pijeve alkoolike, urojmë të kalojnë sa më mirë të jetë mundur.
Ju faleminderit, unë vetëm do të them që për mbarvojtjen e këtij festivali do të kujdeset edhe policia e Kosovës, edhe sigurisht kemi pasur përkrah edhe pe komunës Prishtinë, sepse kështu që ky është një organizim gjithë përfshirës, ku gjitha palët relevante kanë dhënë kontribut që ky eveniment shkojë më së miri dhe gjithë ata qytetarë që të vinë aty të kalojnë siç thaj edhe ti çështje të paharrueshme. Faleminderit shumë, suksese. Faleminderit edhe juve si televizion për përkrahin. Absolutisht.